Ëndra Eldorados, një qytet i humbur me flori, çoj shumë konkuistador, drejt një kërkimi të pafrutshëm në përpyjet dhe malet e Amerikës së Jugut. Por gjithçka ishte thjesht dëshire ethshme. I Florinti në të vërtet nuk ishte një vend, por një person, siç e konfirmojnë dhe kërkimet më të fundit arkeologjike. Mbërritja e Kolombit në Amerikë ishte kapitulli i parë i një përplasje kulturash që do të ndryshonte botën. Ishte një konfrontim brutal i mënyrave krejtësisht të kundërta të jetesës dhe sistemeve krejtësisht të kundërta të besimit. Legjenda europiane që u ngrit për rreth Eldorados si një qytet i humbur prej Floriri, që priste të zbulohej nga një konkuistador aventurier, përmbledh në vetvete etjen e pafundme të europianëve për Flori dhe përpjekjet e tyre të pandalshme për të shfrytëzuar këto toka të reja për vlerën e tyre monetare. Legjenda amerikano-jugore Eldorados nga ana tjetër zbulon natyrën e vërtetë të territorit e të njerëzve që jetonin atje. Për ta, Eldorado nuk ka qenë asnjëherë një vend, por një sundimtar kaq i pasur sa që thuaj se ai ishte mbuluar i gjithë me flori, nga kokat e këmbët çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje e shpëlante floririn në një liçen të shenjtë. Historia e vërtet prapa legjendës është bashkuar me kujdes gjatë viteve të fundit, duke përdorur një kombinim të teksteve të hershëm historike e kërkimeve të rinj arkeologjik. Në qendër të tij është një histori e vërtetë e një rriti që kryej nga popujt Muiska, të cilët kanë jetuar në Kolumbin qendrore nga viti 800 e deri në kohët moderne. Kronikan të ndryshëm spanjoll që mbërritën në këtë kontinent të huaj, në fillim të shekullit 16 filluan që të shkruajnë për ceremoninë e Eldorados,